Që tash e kanë shpeshtu pak, po dalë prapë. A po duken që janë kanë shpeshta qëto vitet e fundit zgjedhjet? Shpeshta janë kanë shpeshta. Inshallah që të janë të fundit e me sukses e bëhen mirë, se votime, votime të shty këtu shteti nuk marrë. Se prap apet prap ma mirë me dalë edhe pse ka ndodhë shpesh, ma mirë me dalë se mos me dalë. Po gjithë na jem për shtet të mundu me bo diçka veç inshallah që tash përfundon me të mira me sukses. I nderuar, a e shfrytëzu drejtën e juj për me votu? Po, e shfrytëzum. Votove këtu në shkollën Migjen, Mitrovica. Qysh shkoi procesi? E krym, procesi ke shumë mirë. Naj parregullsi diçka? Kurrsesi shumë mirë ka qenë çdo gja, e kryva një obligim qytetar edhe kombëtar edhe përfundoj. A del çdo palë zgjedhje me votu? Që tash e kanë shpeshtu pak, po dal prapë. A po duken që janë kanë shpeshta qëto vitet e fundit zgjedhjet? Shpeshta janë kanë shpeshta, sidomos kjo fundit s'ka pas të po që ndodhi, ndodhi dhe prap e përfundimtarja është ma mirë me dalë apet se mos me dalë. Po thu që prapë, ndonëse janë shumë, prapë është mirë me dalë me votu, me qytetarët me thonë mendimin e tyre. Sigurisht, gjithherë është mirë me dalë. A po shpreson që kanë me kanë zgjedhjet e fundit paktën për sivjet këtu? Ashtu shpresoj edhe ashtu lut dhe inshallah mbrenda 4 vjetë ma s'do të ketë zgjedhje dhe kjo punë do të kryhet sipas procedurave ose sipas rregullave zgjedhore. Na shumë qytetarë dëgjuam më herët që nuk po kanë shumë shpresa që kanë me kanë të fundit, e na thanë që për atë arsye dhe s'po dalin me votu. A mendon që kjo është për arsye që qytetarët këto zgjedhje s'kanë dalë me votu shumë? Se ndoshta janë lodhë? Nuk është da, pa, është pak, po nuk është një arsye e madhe ose e fuqishme, se prap apet prap ma mirë me dalë edhe pse ka ndodhë shpesh, ma mirë me dalë se mos me dalë. Po, votova shumë mirë, ka shku në rregull, mirë për mojnë edhe këtu, renin. Votove në këto shkollë Migjene? Po, inshallah veç shkon mirë puna edhe fiton ai si e meriton. Shumë qytetarë na tregonin që po shpresojnë që janë këto zgjedhjet e fundit, paktën për sivjet, a po shpreson edhe ti? Inshallah që të janë të fundit e me sukses e bëhen mirë, se votime, votime të shty këtu shteti nuk marrë. Duhet me pas shtetin, me qeverin, me konë rregull krejt edhe inshallah veç përpara mirë që duhet me shku. Pra, po kërkon stabilitet mas pari? Po. Që mos me pas zgjedhjet shpeshta? Mos me pas shpeshta edhe me konë, me përfundu me qëto. Shpeshta edhe jenë lu edhe jenë mërzit edhe populli. Na po kem qef shteti me bo edhe me pas. Me pas kush punon, mandej, a? Po, edhe po, që ashtu është. A del çdo palë zgjedhje me votu? Me bo edhe herë me bo lazëm, që ashtu më na qitë, se na herë të ardhë herë, pe atje i tekni të enë shpesh, po gjithë na jem për shtet të mundu me bo diçka veç inshallah që tash përfundon me të mira, me sukses. E me pas nevojë mas 3-4 mujve pra me votu, a del? Po, inshallah nuk bo lazëm bre, se vallahi na kanë lodhë, na kanë mërzit me këtu, jenë ftuh edhe gjini, as ma merr mendja si bojnë diçka, po duhet mu mundu për shtet apet që me bo. Nëse ka nevojë del prapë? Po, dal, gjithë krejt jetën duhet me dal. Pse mos me dal?